Ja ku po ritakohemi miqtë e mi, këtë herë me një histori tepër tronditse. Atëherë kur ne humbim shpresën, atëherë kur ne humbim dritën, është Zoti ai që dritën e sjell. Por është pikpyetje se kush na qëndron pranë në ato ditë të zymta në jetën tonë. Historia që do të ndaj sot me ju është rrëfimi i Arditit, një djalë i mrekullueshëm, i cili tregon plagët e jetës së tij. Quhem Ardit. Kam qenë gjithmonë një djalë me plot jetë, sportist edhe shumë energjik. Me ëndra tepër të mëdha. E kisha jetën përpara dhe një dashuri që më dukej e përjetshme. Amina ishte vajza që më kuptonte edhe kur nuk flisja. Ajo që më jepte forcën në çdo stuhi. Kishim plane, kishim ëndra, udhëtime. Një jetë që e kishim vizatuar në fakt bashk, me ngjyrat që nuk kishin të mbaruar. Por një natë gjithçka ndryshoi. Ishte e shtunë. Po kthehesha me makinë pas një ditë stërvitje. Ishte errësirë, rruga e lagësht dhe një makinë që erdhi me shpejtësi përballë më detyroi të devijoja. Pastaj një zhurmë metalike, një goditje e fortë dhe errësirë. Kur hapa sytë ndjeva vetëm një djegje në kraharor, një mpirje në këmbë dhe një zë që më thoshte: mos u shqetëso, ambulanca po vjen. Pas disa orësh kur zgjova në spital, mjeku më pa drejt në sy dhe me një ton që nuk do ta haroj kurrë më tha: Ardit, shtylla jote kurrizore është dëmtuar rënd. Nuk do të mund të ecësh më. Në ato sekonda unë ndjeva sikur e gjithë bota u rrëzua mbi mua. U mundova televizja, këmbët e mia, por fatkeqësisht ishin si të huaja. U mundova të bërtas, por nuk doli zë. Vetëm lot që nuk pushonin kurrë. Amina ishte aty ditët e para që ndronte pranë meje. Më mbante dorën, më puthte ballin edhe më thoshte: do bëhemi mirë. Do e kalojmë bashkë këtë gjë. Edhe unë e besoja sepse ishte ajo. Por ditët kaluan, shpresat ranë dhe fjalët e mjekëve u bën si thika. Nuk ka shërim. Paraliza është e përhershme. Aty unë u trondita. Dhe me gjitha të dhimbje, një mbrëmje, Amina erdhi në spital me sytë e skuqur. Më pa për disa sekonda edhe më tha: Ardit, unë nuk mundem më ta përballoj këtë. Ti meriton dikë më të fortë, më fal. Dhe iku. As nuk e dëgjova zhurmën e derës që u mbyll. Ishte sikur të më hiqnin frymën nga shpirti. Ditët më pas ishin më të errëta të jetës sime. Çdo natë shihja fytyrën e saj në kujtime. Çdo mëngjes zgjohesha me një boshllëk që nuk mbushej. Miqtë u larguan ngadalë dhe unë mbeta vetëm. Unë një karrige me rrota dhe një jetë që më dukej e mbyllur. Por një ditë diçka ndryshoi. Një infermiere e re që vinte çdo mëngjes më tha:
Ardit, pse se provon të shkosh jashtë? Turqia ka qendra të specializuara për rikuperim. Ke shumë për të humbur, por ndoshta edhe për të fituar. Në fillim qesha me hidhërim, por ajo më dha kontaktet. Dhe atë natë për herë të parë pas muajsh të tërë, u luta. I kërkova Zotit vetëm një mundësi. Vetëm një. Pas 2 muajsh u nisa për në Turqi. Ishte era e parë që u udhëtoja si pacient në një gjendje që më vinte turp ta pranoja. Por atje gjithçka ndryshoi. Në klinikën e rehabilitimit në Stamboll, pash njerëz që kishin humbur më shumë se unë, por që luftonin çdo ditë. Ishin burra që kishin humbur duar, gra që kishin mbetur pa shikim. Por sytë e tyre kishin jetë. Fillova terapit me dhimbje të paimagjinueshme. Çdo lëvizje ishte si zjarr, por unë nuk e ndalova. Çdo ditë 1 milimetër më shumë. Çdo javë një grim shpresa. Pas muajsh të gjatë, në një mëngjes ndodhi mrekullia ime e vogël, do të them. Këmba ime e majt lëvizi, pak, por mjaftueshëm për të më bërë të qaja me zë. Mjekët u mblodhën, infermierët më përqafuan, ishte fillimi i një rikthimi që askush nuk e kishte besuar. U deshën 2 vite. 2 vite që kaluan si një jetë e tërë. Por unë ngrita. Fillimisht me paterica, pastaj me ndihmë edhe më në fund u ngrita vetë. Ecja me dhimbje, por isha gjallë dhe isha njeri i ri. Në ato vite punova me një kompani që më ndihmoi të ndërtoja një platformë për motivim. Për njerëzit që kishin humbur shpresën. Sot ajo platformë është një nga më të njohurat në rajon. Kam bërë ligjërata në shkolla, në spitale, kam folur me dje me vajza që kanë kaluar të njëjtat fere. Sot unë jam shembulli që e pamundura është vetëm fjalë. Një ditë në një nga fjalimet e mia në Tiranë, ajo ishte aty, Amina. U afrua pas fjalimit dhe më tha me zë të dridhur: Ardit, nuk e besoja që do të ngriheshe përsëri. Më vjen keq. Unë buzëqesha jo nga krenaria, por nga paqja. Sepse ajo që dikur më la për vdekje, në fakt më mësoi të rilind. Sot nuk kam më frikë nga asgjë. As nga humbja, as nga dhimbja, sepse kam kuptuar që jeta nuk matet me hapat që bën, por me forcën që gjen kur bie. Unë jam Arditi, edhe nga një aksident që më rrëzoi, ndërtova jetën time të dytë. Në Turqi gjeta shpresën, por brenda vetes gjeta njeriun që kisha humbur për vite të tëra. Kjo është historia e Arditit.